Horoskopi javor për datat 23 shkurt deri më 1 mars 2026. Dashi. Kjo javë sjell një fllad të freskët kreativiteti ndërsa Venusi rreshtohet në mënyrë të favorshme me shenjën tuaj. Nga 23 shkurti mund të ndjeni një dëshirë për të shprehur veten në mënyra të reja dhe emocionuese. Qoftë përmes artit, shkrimit, apo thjesht duke provuar një qasje të re në punë, përqafojini këto frymëzime. Mesjava, Hëna në një trin harmonik me Marsin ushqen ambiciet tuaja, megjithatë, sigurohuni që entuziazmi juaj të mos i mbingarkojë ata përreth jush. Merrni kohë për të dëgjuar dhe bashkëpunuar për rezultatet më të mira. Sa i përket marrëdhënieve, jini të hapur për biseda më 27, pasi ndikimi i Mërkurit mund të sjellë qartësi dhe mirëkuptim. Financat mund të kërkojnë vëmendje, prandaj shmangni blerjet impulsive, në vend të kësaj zgjidhni planifikimin financiar. Deri në fundjavë, mund të përballeni me një sfidë në balancimin e punës dhe jetës personale, që kërkon diskrecion dhe durim. Për fat të mirë, aspekti dashamirës i Jupiterit mbështet përpjekjet tuaja, duke premtuar rritje nëse trajtohet me mençuri. Përdoreni këtë kohë për të planifikuar në vend që të veproni, duke përgatitur skenën për mundësitë e ardhshme. Demi. Përgatituni për një javë transformuese, pasi ndryshimet kozmike inkurajojnë vetanalizën dhe rritjen personale. Më 23 shkurt, Dielli në Peshë ju nxit të rilidheni me anën tuaj shpirtërore, duke ju nxitur të eksploroni meditimin ose shëtitjet në natyrë për të gjetur qetësinë e brendshme. Ndërsa Venusi, planeti juaj sundues, hyn në një shtrirje të dobishme, romanca merr vëmendjen qendrore. Beqarët mund të hasin perspektiva interesante, prandaj jini të hapur ndaj lidhjeve të reja. Në marrëdhëniet e vendosura, rizgjoni shkëndijën me një gjest të menduar. Sa i përket karrierës, një mundësi e papritur mund të lindë në mes të javës, besoni intuitës suaj dhe mos u trembni nga paraqitja e ideve tuaja. Hëna në bashkëpunim me Uranin drejt fundjavës mund të sjellë njohuri të papritura në lidhje me një çështje të gjatë, përgatituni për një ndryshim perspektive. Financiarisht, qëndroni të kujdesshëm, shmangni investimet e rrezikshme dhe në vend të kësaj përqendrohuni në stabilizimin e burimeve tuaja aktuale. Ndërsa java përfundon, jepni përparësi kujdesit për veten dhe relaksimit, pasi mirëqenia juaj është thelbësore për të përballuar me sukses sfidat e ardhshme. Binjakët. Java e 23 shkurtit sjell mundësi për lidhje dhe komunikim, ndërsa Merkuri, planeti juaj sundues, kalon nëpër aspekte harmonike. Të hënën, prisni një fluks energjie, perfekt për socializim ose fillimin e projekteve bashkëpunuese. Deri në mesjavë, përqendrohuni në balancimin e jetës suaj profesionale dhe personale, ndërsa Marsi nxit disa sfida në punë. Përdorni përshtatshmërinë tuaj natyrore për të negociuar dhe ndërmjetësuar në mënyrë efektive. Marrëdhëniet romantike mund të marrin një kthesë të këndshme nën ndikimin e Venusit më 25, prandaj planifikoni diçka të këndshme me partnerin tuaj. Beqarët mund të gjejnë takime premtuese që do t'ua gjallërojnë javën. Diskutimet financiare favorizohen drejt fundit të javës, veçanërisht rreth të shtunës, kur mund të dalë një përparim në mirëkuptim ose një ide fitimprurëse. Sidoqoftë, sigurohuni që detajet të shqyrtohen plotësisht para se të angazhoheni. Së fundmi, tranziti i Hënës më 29 frymëzon vetanalizën, merrni në konsideratë shkrimin e një ditari ose një mbrëmje të qetë për të menduar për qëllimet dhe ëndrrat tuaja, duke përgatitur skenën për sukseset e ardhshme. Gaforrja. Këtë javë ju ofron një shans për të rivendosur busullën tuaj emocionale, me diellin në Peshë që fton vetanalizën dhe eksplorimin e ëndrrave. Nga 23 shkurti, mund të ndjeni një tërheqje të fortë drejt kultivimit të marrëdhënieve të ngushta. Ndërsa Venusi përmirëson shtëpinë tuaj të komunikimit, angazhohuni në biseda zemër më zemër për të thelluar lidhjet. Objektivat e karrierës mund të marrin një kthesë premtuese në mesjavë, falë aspekteve mbështetëse nga Jupiteri. Kapni mundësitë duke shfaqur përkushtimin dhe aftësitë tuaja unike. Sidoqoftë, kini kujdes për energjinë kundërshtare të Mërkurit, e cila mund të nxisë keqkuptime. Ruani qartësinë në të gjitha komunikimet. Financiarisht, një qasje konservatore është e mençur, megjithëse shpenzimet e vogla janë joshëse. Gjatë fundjavës, trajtoni detyrimet familjare me kujdes, empatia juaj do të jetë thelbësore në zgjidhjen e çdo tensioni. Marsi në trigon me Saturnin inkurajon përqendrimin në investime afatgjata, si personalisht ashtu edhe profesionalisht. Ndërsa java përfundon, merrni kohë për t'u rimbushur përmes hobi krijuese ose meditimit, duke forcuar shpirtin tuaj për udhëtimin përpara. Luani. Prisni një javë të mbushur me mundësi dinamike, ndërsa kozmosi sjell një përzierje sfidash dhe triumfesh. Duke filluar nga 23 shkurti, Dielli në Peshë ju shtyn të zgjeroni horizontet tuaja. Udhëtimet ose aktivitetet edukative janë të favorshme, duke rritur aftësitë dhe përvojën tuaj. Prisni një rritje të kreativitetit, veçanërisht në arte, ku sipërmarrjet e reja mund të lulëzojnë. Në mesjavë, Marsi i shton një shtysë fushës suaj profesionale, është një kohë e shkëlqyer për prezantime dhe role udhëheqëse. Megjithatë, kini kujdes nga keqkuptimet e mundshme për shkak të aspektit të ndërlikuar të Mërkurit. Komunikimi i qartë është thelbësor për të shmangur grackat. Në dashuri, Venusi ndikon në dëshirën tuaj për lidhje më të thella, duke inkurajuar biseda freskuese me partnerët ose duke takuar dikë të veçantë. Ndërsa fundjava afrohet, përqendrimi në kujdesin ndaj vetes është i nevojshëm. Një ditë në spa ose një mbrëmje e qetë mund të rifreskojë shpirtin tuaj. Financiarisht, analizoni buxhetin tuaj ndërsa lindin shpenzime të papritura. Deri në fund të javës, shfrytëzoni entuziazmin kolektiv nga miqtë ose grupet për sukses të përbashkët, duke nxitur rritjen komunale. Virgjëresha. Këtë javë nxjerr në pah mprehtësinë tuaj analitike, duke lejuar përqendrimin si në rritjen personale ashtu edhe në zhvillimin profesional. Ndërsa fillon 23 shkurti, Merkuri stimulon shkathtësinë mendore, perfekte për planifikim të detajuar dhe zgjidhje problemesh. Përfitoni nga kjo duke u marrë me projekte komplekse ose duke u angazhuar në të menduarit strategjik. Deri në mesjavë, ndërsa Hëna formon një kënd mbështetës për shenjën tuaj, njohuritë emocionale ofrojnë qartësi në marrëdhënie. Venusi hedh sharmin e saj mbi jetën tuaj dashurore, duke favorizuar ndërveprimet harmonike me të dashurit. Për beqarët, rrjetëzimi mund të sjellë perspektiva interesante. Mundësitë profesionale mund të shfaqen në mënyrë të papritur, por sigurohuni që qasja juaj pragmatike të mbetet. Shmangni tejzgjatjen pasi Marsi sugjeron të qëndroni të përqendruar në tokë për të menaxhuar stresin në mënyrë efektive. Çështjet financiare përfitojnë nga një rishikim i menduar mirë nën udhëheqjen e Saturnit, planet afatgjata favorizohen. Ndërsa afrohet fundjava, jepni përparësi pushimit dhe rimbushjes së energjisë. Një aktivitet i qetë ose një dalje në natyrë mund të ofrojë relaksim shumë të nevojshëm, duke ndihmuar në riorganizimin e energjisë suaj për sfidat dhe mundësitë e ardhshme. Peshorja. Kjo javë përqendrohet rreth ekuilibrit dhe harmonisë, tema afër zemrës suaj. Me 23 shkurtin që sjell energji pozitive nga Venusi, ju frymëzoheni për të rritur bukurinë në mjedisin dhe marrëdhëniet tuaja. Kjo mund të manifestohet përmes përmirësimeve në shtëpi ose planifikimit të gjesteve romantike. Profesionalisht, ju inkurajoheni të mbështeteni në diplomaci pasi Mërkuri tregon sukses përmes negociatave dhe punës në grup. Deri në mesin e javës, pozicioni i favorshëm i Hënës mbështet dëgjimin dhe kompromisin, duke ndihmuar në zgjidhjen e konflikteve. Ndërsa Marsi energjizon ndjekjet shëndetësore, përfshirja e aktivitetit fizik rrit vitalitetin dhe produktivitetin tuaj. Romanca mund të intensifikohet me Venusin që nxit pasionin, komunikoni hapur për të forcuar lidhjet. Financiarisht, merrni në konsideratë rishikimin e investimeve, optimizmi i kujdesshëm çon në fitime të mundshme. Ndërsa afrohet fundjava, kaloni kohë në përpjekje artistike ose shoqërore, duke nxitur lidhjet dhe kreativitetin. Përzierja e energjive kozmike ju shtyn të ushqeni dhe rivendosni ekuilibrin brenda, duke mbështetur si sferat personale ashtu edhe ato profesionale përmes angazhimit të menduar mirë. Akrepi. Përgatituni për një javë introspektive, pasi lëvizjet planetare inkurajojnë vetëreflektimin dhe transformimin. Duke filluar nga 23 shkurti, Dielli në Peshë ju fton të zhyteni më thellë në nënndërgjegjen tuaj, duke zbuluar dëshirat dhe motivimet e fshehura. Kjo mund të jetë një kohë e fuqishme për të mbajtur një ditar ose për terapi. Sa i përket karrierës, Marsi në një aspekt të favorshëm energjizon përfundimin e detyrave, megjithëse qëndroni të kujdesshëm ndaj vendimeve impulsive. Në mesjavë, ndërsa Venusi ndikon në shtëpinë tuaj të marrëdhënieve, pasioni ndizet, bisedat kuptimplote mund të thellojnë lidhjet, ndërsa beqarët mund të gjejnë bukuri për të tërhequr interesa të reja. Financiarisht, fitimet e papritura janë të mundshme, falë natyrës ekspansive të Jupiterit. Prioritizoni buxhetimin ndërsa blerjet joshëse ju bëjnë thirrje. Energjia e hënës drejt fundjavës sjell një rritje emocionale, shprehja e ndjenjave në mënyrë krijuese ndihmon në çlirimin e çdo tensioni të akumuluar. Deri në fund të javës, ekuilibri kërkon një tërheqje në vetmi ose natyrë, duke siguruar paqe dhe qartësi. Përqafojeni këtë mundësi për rritje të brendshme, duke vendosur një themel të fortë për përpjekjet e ardhshme përmes vetëdijes dhe transformimit. Shigjetari. Kjo javë premton aventurë dhe rritje, me kozmosin që inkurajon zgjerimin në aspekte të ndryshme të jetës suaj. Nga 23 shkurti, planeti juaj sundues Jupiteri favorizon përvoja të reja, kapni mundësitë për udhëtime ose mësime që ju dalin përpara. Profesionalisht, ndikimi i Mërkurit sugjeron komunikim efektiv, paraqitja e ideve ose rrjetëzimi mund të japë rezultate pozitive. Në frontin personal, marrëdhëniet përfitojnë nga entuziazmi i shtuar nën kujdesin e Venusit. Planifikoni aktivitete intime për të forcuar lidhjet ose për të zbuluar individë me të njëjtat mendje nëse jeni beqar. Mesjava, Marsi rrit motivimin dhe produktivitetin, perfekt për të ndjekur qëllime ambicioze. Megjithatë, jini të kujdesshëm, pasi mund të lindin tendenca impulsive, durimi siguron sukses afatgjatë. Financiarisht, merrni në konsideratë diversifikimin e investimeve për stabilitet. Drejt fundjavës, hëna nxit introspeksionin, merrni në konsideratë daljet krijuese për të eksploruar thellë mendimet dhe emocionet. Kjo periudhë gjithashtu inkurajon rilidhjen me besimet filozofike ose shpirtërore, duke nxitur paqen dhe drejtimin. Shfrytëzoni këtë energji transformuese për të zgjeruar horizontet personalisht dhe profesionalisht, duke përqafuar rritjen në çdo hap. Bricjapi. Kjo javë paraqet mundësi për rritje të strukturuar ndërsa planetët rreshtohen në mënyrë të favorshme. 23 shkurti ofron një shans për të rafinuar strategjitë tuaja të karrierës, me Merkurin që mpreh aftësitë tuaja analitike. Përdoreni këtë periudhë për të adresuar projektet e vonuara dhe për të komunikuar idetë tuaja në mënyrë efektive në mjediset profesionale. Ndërsa Venusi ndikon në sektorët financiarë, merrni në konsideratë rikalibrimin e buxheteve ose investimeve. Planifikimi i kujdesshëm mund të sjellë kthime të konsiderueshme. Mesjava, marrëdhëniet tuaja fitojnë thellësi, me biseda kuptimplote që rrisin mirëkuptimin. Marsi injekton energji në rutinë, duke ftuar përmirësime në shëndet dhe mirëqenie, merrni në konsideratë regjime të reja ushtrimesh për vitalitet. Beqarët mund ta gjejnë veten të tërhequr magnetikisht nga individë intrigues ndërsa Venusi amplifikon sharmin. Sidoqoftë, kini kujdes për dobësitë emocionale pasi ndikimi i Hënës mund të nxisë vetanalizën. Deri në fundjavë, balanconi detyrimet personale me kujdesin për veten, aktivitetet e kohës së lirë ose relaksimi rimbushin shpirtin tuaj. Kjo përzierje harmonike e ambicies, depërtimit dhe dhembshurisë përgatit terrenin për përparim të qëndrueshëm, duke siguruar sukses të qëndrueshëm në shumë aspekte të jetës. Ujori. Këtë javë përqendrohet në inovacion dhe lidhje, ndërsa planetët favorizojnë përpjekjet bashkëpunuese dhe idetë e freskëta. Nga 23 shkurti, Mërkuri përshpejton ndjekjet tuaja intelektuale, duke e bërë atë një kohë të shkëlqyer për seanca idesh ose aktivizëm social që përputhet me vlerat tuaja. Ndikimi i Venusit në sferën tuaj personale sugjeron pasurimin e marrëdhënieve, dialogët e hapur nxisin besimin dhe tërheqjen. Profesionalisht, Hëna ofron perspektiva të reja në mesjavë, përshtatuni dhe lulëzoni duke përqafuar ndryshimet dhe duke zgjeruar rrjetet. Marsi ju shtyn drejt vendimeve të ndërgjegjshme për shëndetin, merrni në konsideratë aktivitete që përputhen me mendjen tuaj aktive me vitalitetin fizik. Financiarisht, ruani maturinë, megjithëse sipërmarrjet e vogla spekulative mund të jenë të dobishme nën ndikimin e gjerë të Jupiterit. Fundjava, e udhëhequr nga energjitë introspektive, inkurajon rivlerësimin e aspiratave personale. Një përpjekje shpirtërore ose krijuese mund të rivendosë ekuilibrin dhe vizionin. Ndërsa i integroni këto njohuri, parashikoni rritje personale që harmonizohet me interesat e komunitetit, duke krijuar një narrativë bindëse për udhëtimin tuaj përmes inovacionit bashkëpunues dhe lidhjeve të thella. Peshqit. Kozmosi nxjerr në pah ëndrrat dhe aspiratat tuaja të brendshme këtë javë, me 23 shkurtin që sinjalizon një kohë vetanalize. Me diellin në shenjën tuaj, ndriçoni ambiciet e parealizuara dhe vendosni qëllime të reja. Venusi rrit karizmën tuaj duke tërhequr energji ushqyese në marrëdhënie, qoftë duke thelluar lidhjet ekzistuese apo duke nxitur lidhje të reja. Profesionalisht, ndikimi i Mërkurit mbështet komunikimin strategjik, prandaj mbroni idetë tuaja me besim. Mesjava, aspektet harmonizuese të Hënës ngjallin qartësi emocionale, duke ndihmuar në proceset e vendimmarrjes. Marsi inkurajon përballimin e detyrave me energji të re, merrni në konsideratë të futeni në projekte krijuese që përputhen me objektivat tuaja shpirtërore. Financiarisht, qëndroni të vëmendshëm ndaj detajeve, vlerësimi i kujdesshëm mund të shmangë sfidat e mundshme. Ndërsa afrohet fundjava, aktivitetet themelore si meditimi ose shëtitjet në natyrë nxisin relaksimin dhe paqen e brendshme. Shfrytëzoni këtë përzierje të fuqishme kozmike për të kanalizuar intuitën dhe kreativitetin, duke hedhur themelet për rritje dhe përmbushje transformuese, si personalisht ashtu edhe profesionalisht. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.